Arratisje në Libra vjen me puntatën e saj të tretë. Ne kemi thënë, çdo të premte, të çdo jave, ne do të jemi në transmetim të drejtë për drejtë në ekranin e televizionit Star Plus me një puntatë në emisionin Info Plus me rubrikën Arratisje në Libra për të propozuar një libër i cili ka vlera, i cili është interesant, i cili na e pasuron botën tonë të brendshme. Me kë realizojmë ne këtë puntatë? Sigurisht shumë me Suad Arilla. Suad, mirëmëngjes e mirëserdhe. Mirëmëngjes Noela, është kënaqësi që t'jemi të flasim pra për Libra edhe sot. Ne ja kemi vënë vetes si qëllim që të revolucionarizojmë televizionin, të mos e lëmë televizionin vetëm nga ana e teknologjisë, vetëm nga ana e klikimeve, por të jemi edhe frytëdhënës, të sjellim në mendje diçka që duket sikur me ardhjën e kësaj teknologjie e ka humbur sadopak atë vëmendjen që meriton, pikërisht tek libri. Të gjitha ata miqë që na kanë përcjell, të gjitha ata miqë që na kanë edhe uruar, edhe ndaluar për të na pyetur për librat, ne vërtet kemi shumë dëshirë që të rikthejmë edhe një herë librat, të afrojmë sa më shumë lexuesin me librat, por jo me librat do si do, por me librat cilësor. Patjetër. Dhe kur bëhet fjalë ndoshta për këto libra që un po sugjeroj, sepse shpesh herë diskutoj edhe me miq, bëhet fjalë kryesisht edhe për shijet e mia personale. Dhe jo vetëm për shijet e mia personale, por edhe për një lloj eksperimentimi, siç thamë edhe herën tjetër, nga një shtet në një shtet, pra nga një temë në një temë, por edhe nga një lloj zhanri në një lloj zhanri tjetër, që ndryshon ky që do prezantojmë sot. Pra për çon sa më gjithë përfshirës. Jo të gjitha shijet e njerëzve janë njësoj, jo të gjithë njerëzit kanë të njëjtën dëshirë për të lexuar rryma të ndryshme, për të lexuar autor të caktuar, kështu që në mënyrë që të japim secilit nga një alternativë sa më të ndryshme, sa më të bukur, çdo javë atëherë edhe librat sigurisht edhe sugjerimet do të jenë të larmishme, edhe të ndryshme. Ajo çka është diçka që ne kemi cekur edhe në puntatat e mëparshme në fakt Suad së bashku, një pikë problematike, shpesh herë problematike, ka qenë çështja e përkthimit. Po. Nuk është një çështje që kalon pa një rëndësi, nuk është një çështje që duhet kaloj pa u vënë re, edhe pa u komentuar dhe marrë seriozisht. Duhet të them që çdo përkthyes është një rishkrues ose një risjellës i një libri në gjuhën e vet, pra. Nëse një autor çek, rumun, bulgar, anglez, çfarë do lloj autori të jetë, e kthehet një libri i tij në shqip, do të thotë që përkthyesi është si thua një autor i dytë. Kështu është vlerësuar shumicën e rasteve përkthyesis dhe në fakt kështu duhet të jetë. Një autor i cili përkthyesi duhet të jetë një autor i dytë i cili sjell në shqip shumë mirë idet e autorit, linjat e diskutimit dhe linjat ku ai ka dashur të rrëfejë librin e tij dhe në të njëjtën kohë edhe të gjej fjalët e duhura siç e ka gjetur ai gjuhën e vet. Por edhe ti përshtas kontekstin shqiptar, absolutisht, sepse nga njëra anë kemi autorë të cilët me të vërtet ka një ka një gjuhë shumë të pasur, por nga ana tjetër kur vin në Shqip ose kur vin gjuhë tjera për shkak të përkthimit ose për shkak të problemeve që ka përkthyesi, vjen me një gjuhë shumë të varfër. Çka është një fatkeqësi e madhe. Është fatkeqësi e madhe. Sepse i humbet krejt magjia e librit. Absolutisht. I humbet potenciali, vlera e autorit, e shkrimtarit original. Ose siç ka edhe në rastin e kundërt, kur kemi shumë raste kur autorët janë munduar ta thonë shumë thjesht diçka në gjuhën e tyre dhe kur janë sjellën në shqip, përkthyesi ka dashur të vërë dorën e vet për ta bërë si një formë lule atë dhe ta zbukurojë pjesën e përkthimit dhe ta çorientojë disi këtë autor. Për shembull, një nga rastet shumë tipike, jo të përkthimit në shqip, por të përkthimit në gjuhë të ndryshme është rasti i Milan Kunderës, kur ai botoi librin e tij Shakaja në çekisht, dhe u përkthye pas një 2 vitesh në frëngjisht. Dhe kur ai emigroi atje dhe pati një intervistë në një nga stacionet televizive, i thonë që i përmend që libri jot ka tema romantike. Dhe në fakt ai u trondit, sepse ai nuk dinte frëngjisht dhe nuk kishte arritur ta lexonte librin e tij në frëngjisht, përkthimin e tij. Dhe çfarë ndodhi? Direkt gjëra për që bëri, mori miqtë e tij që dinin frëngjisht shumë mirë dhe u konsultuam ata në lidhje me librin dhe kuptoi që libri ishte një katastrofë vërtet. Pra ka ndryshuar komplet originalin. Gjithçka, pra kishte ndryshuar linjat e diskutimit, linjat e përshkrimeve etj etj. Pra autori në këtë rast ai përkthyesin fal në këtë rast ka dashur të bëjë më shumë se autori, po ka dashur të bëjë një libër tjetër. Ka dashur ta zbukurojë me pak fjalë. Kur në fakt ai libër s'ka nevojë për zbukurime. Dhe besoj se do ta diskutojmë edhe vazhdimsi. Ose raste të ndryshme të përkthimeve në shqip ku
Por të mos përmendur para viteve 90 ku janë hequr me 10-ra qindra faqe për arsye ideologjike, por edhe pas viteve 90 kemi raste të përkthimeve të cilët janë shumë të mangët, të cunguar, fjalori dobët, përkthime të shpejta, vetëm sa për të kryer punë. Po. Edhe është e habitshme në fakt sepse të botosh një libër nuk është diçka pa kosto. Absolutisht po. Dhe në momentin që ti hedh diçka në treg, diçka që do të qëndrojë, nuk po themi për gjithë jetën, por libri këtë qëllim ka të qëndrojë për gjithë jetën, por po mendojmë për disa 10 vjeçar të paktën, në opsionin më optimist mundshëm, dhe ti hedh diçka pa cilësi, ti duke mbajtur firmën tënde, duke mbajtur emrin tënd, vërtet është diçka e habitshme për të parë. Edhe mua më ka ndodhur vetë të lexoj përkthime të cilat janë vërtet shumë të dobta. Janë nuk mundes as ta vazhdosh leximin. Kjo është problemi, pra. Kjo është, ne e thamë edhe javën e kaluar kur përmendem një nga librat e Ishikurës, ku fatkeqësisht një prej librave të tij është përkthyer kaq keq sa nuk ja vlen të shtyhet, domun, nuk ta vlen ta lexosh deri në fund sepse ti nuk e marr thelbin e leximit, ti nuk të tërheqesh as pak librin, duket sigurisht është diçka bajate pa shije. Dhe kjo tregon me një autor të mirë, me një autor shumë të mirë, me një autor i cili ka një farë peshe, me një autor i cili librat e tij kanë tendencën ta përmirësojnë secilin person që e lexon për të duke hapur horizonte të reja, duke formsuar në një mënyrë pak më të sofistikuar. Po, kjo është për të ardhur keq. Shumë për të ardhur keq. Në fakt, dhe pastaj kemi edhe rastet që uni quaj në fakt si autorët fatlum, ku për shembull mund të futet Kafka, mund të futet Tolstoi, pra autorët jashtëzakonisht të mëdhej dhe të cilët kanë lënë shenjën e tyre në historinë e letërsisë, apo edhe Dostojevski, cilët nuk janë përkthyer vetëm një herë, por janë përkthyer disa herë. Ndoshta edhe njëjti libër. Pra kemi rastin për shkak. Çfarë do thotë kjo? Kjo do të thotë që janë ulur disa përkthyes dhe ose për shembull vit pas viti, për shembull Metamorfoza i Kafkës, libri Metamorfoza, është përkthyer ka rreth 7 përkthime të ndryshme. Pra që do të thotë ti ke shansin të kuptosh ose të zgjedhësh. Njëra skill. Ose ta kuptojmë ne se cili është përkthimi më i mirë. Kjo nuk mund t'i themi pasaj përkthimin më i mirë, por duhet kuptojmë se cila mund t'jetë një përkthim që na përshtatet, ose që ka gjuhën tonë, ose ka ato fjalët tona në përshtatet ne më së miri. Ose Dostojevski, i cili një pjesë e Kolanës e Mirë e Kolanës ti është përkthyer një herë si nga shtëpia botuese Wegen, dhe pastaj ka versione të dyta, të treta të botuara tek tuk, pra librat veçmas nga botime të tjera. Dhe që kanë dalë ndoshta shumë cilësore dhe ato. Pra, në këtë mënyrë kemi një lloj gare e cila rrit cilësinë e letërsisë dhe cilësinë e përkthimit. Por po them edhe një herë, kjo është fati i autorëve të mëdhenj. Po. Pra nuk e kanë këtë fat zëm shumë autor tjerë, cilët kanë ardhur pas tyre dhe janë përkthyer një herë, dy herë sepse aq është mundësia për ta dhe aq është interesi, nëse do të them kështu. Kurse autorët e mëdhenj janë spikatur dhe domosdo do kenë atë grishjen e brendshme të përkthyesve për t'i përkthyer. Pra, secili dëshiron t'i përkthejë atë autor dhe kjo është ajo lufta me kalimin e viteve, pra duke ardhur drejt vitit 2022, a kemi ne një tendencë në çasjen e përmirësimit të përkthimit? Ajo që unë mund të them është se unë nuk jam një kritik i përkthimit apo i leximeve, siç e kam thënë herë tjetër, por unë arrit ta dalloj kur është një përkthim i mirë dhe kur është një përkthim i keq. Dhe duhet ta pranojmë fakt që lexuesi është vetëdijsuar për sa i përket përkthimeve. Nuk po themi për lexuesin super cilësor ose përkthuesin lexuesin kritik, por po themi për një lexues, pothuajse mesatar, i cili tashmë është vetëdijsuar sepse të marrësh në dorë një libër të përkthyer keq nuk ja vlen. Është shpenzim kohë, kot, është etj. Ndërsa tashmë ata kur hapin një libër direkt kërkojnë përkthyesin. Pra ky është një form që un bëj kur vjen puna tek librat ose tek librat e përkthyer. Pra, së pari zgjedh autorin, pastaj shpinë botuese dhe pastaj shoh përkthyesin. Sa rëndësi ka përzgjedhja e këtyre elementeve me kujdes? Besoj se është thelbësore. Sidomos tek shtëpia botuese dhe tek përkthyesi. Po, se autorët janë preferencial dhe nuk diskutojmë në këtë çështje. Ndoshta kur vjen puna pak te shtëpia botuese nuk mund të themi që është shumë rëndësishme që të jeni shtëpi botuese shumë e mirë sepse janë disa shtëpi botuese që kanë ekzistuar deri në vitet 2000 dhe pastaj janë shuar, por përkthimet e tyre janë fantastike. Ndonë se librat e tyre janë ripërkthyer dhe janë risjell,
Por edhe ata që janë përkthyer atëherë pra mbeten po aq të mirë ose ndoshta edhe më të mirë. Por ndoshta tek patjetër tek përkthyesi është një nevojë e jashtëzakonshme që ne duhet ta shohim. Unë kam vënë re në fakt një tendencë injoruese ndaj përkthyesit. Pra nuk është se lexuesi, flasim gjithmonë për lexuesin e jo sporadik, por edhe të mesëm. Ta quajmë kështu që lexon kur ka kohën e lirë, ka dëshirë për të lexuar dhe lexon kur ka kohën e lirë. Nuk i kushtojnë shumë rëndësi kush e ka përkthyer. Vetëm pasi e kanë marrë librin në dorë, atëherë mund të gjykojnë pastaj për mënyrën e përkthimit të librit. Fillimisht ata nuk janë shumë të interesuar për personin i cili e ka përkthyer. Ndoshta kjo vjen edhe nga fakti që përkthyesit nuk janë aq të njohur ose përkthyesit në tërsi, pra çdo lloj përkthyesi në Shqipëri nuk mund t'i thuash se ti je i mirë, ti je i keq apo nuk mund t'i thuash që ti je i famshëm, ti je më pak i famshëm, ti ke përkthyer libra të mirë ose ti ke përkthyer libra më të dobët. Dhe në këtë lloj diskutimi pra, duke mos pasur në idenë se kush është përkthyesi, për shembull nga frangjishtja, nga gjermanishtja, nga anglishtja etj etj, pra ne nuk mund themi të themi tash që ky nuk është një përkthyesi mirë apo ta njohim direkt. Është edhe rasti këtij libri që do prezantoj sot, përkthyesi është një person pothuajse shumë pak i njohur. Por përkthimi është shumë i mirë, që do të thotë që puna që është bërë për këtë libër është fantastike. Ashtu siç mund ndodh edhe me përkthyes të rinj që kanë përkthyer një libër, dy libra, tre libra, por edhe nga ato që kanë përkthyer nga 20 libra dhe kanë problematika. Pra, është e vështirë në fakt ta kuptosh. Por ka disa përkthyes, cilët ndoshta duhet edhe ti përmend, ndoshta duhet ti përmend sepse mund të harroj shumë të tjerë, cilët me të vërtet janë shumë të mirë. Për shembull, mund të përmend Agron Tufën nga rusishtja. Mund të përmend Bajram Karabullin nga spanjishtja. Bashkim Shehu po ashtu, cili është një autor shumë i mirë. Ilir Baçi nga anglishtja. Pra, që të mos e zgjas pa fund, dhe më thënë, listën e përkthimeve, e përkthyesve. Por këto janë disa emra, këto janë disa emra, lënë shenjën e tyre. Absolutisht, Aida Baro nga italishtja, po ashtu, ka përkthyer libra shumë të mirë. Pra, etjerë, sepse unë nështë a flasë dhe më vinë një pas një autorit, ato përkthyesit, por duhet të them që lista e tyre mund të jetë shumë e mirë, por nga njëherë kur nuk i ndjek dhe nuk e di se si funksionon si kjo, si përkthejnë, si punojnë. Po, kjo është pastaj problematik. Kurse përkthyesit, kurse një tendencë që ka qenë për shembull para viteve 90, pra me përkthyesit që kanë punuar gjatë viteve të komunizmit, duhet të themi që ka pasur një cilësi ose në kuadrin personal një cilësi më të mirë përkthimeve, por jo të librave të sjellshit. Sigurisht, por sepse kjo ka qenë koha po, kanë qenë të indoktrinuar dhe është dashur të përkthejnë ndoshta disa libra. Për shembull, Lufta dhe Paqja nga Tolstoj. Përkthyesi tash nuk po kujtohet, por është një përkthim i cili është risjell sërish i njëjti, sepse është një përkthim brillant. Ndryshe ka ndodhur me Ana Karenina, i cili është përkthyer disa herë. Pra kemi disa botim, disa përkthime të Ana Karenina në Shqip. Kjo ndoshta për interesat botuesve etj etj. Sigurisht, kur janë libra të cilët ti me të drejtë the e grishin kërshërin e lexuesve, me patjetër që do të ketë dëshirë dhe tendencë edhe nga shtëpitë botuese për ti përkthyer e për ti botuar disa herë. Çfarë do prezantojmë sot? Sot ku shkojmë sot? Sot jemi në Amerikë. Në Amerikë. Në Amerikë. Shikoni sa i bukur është rrugtimi ynë. Sot jemi në Amerikë dhe me një autor shumë origjinal dhe shumë veçantë. Për arsye se po flasim për një letërsi e cila në vitet 70, 60, 70, 80 në Amerikë ka qenë boom, që bëhet fjalë për science fiction ose për trillimin shkencor, ose mund ta përkthejmë shqip. Atë jemi në fushën time të preferuar. Bukur. Mirë, po ajo që desha, pra ta thash edhe ty më duket pak më parë që është problem fakti më pastaj se sa është i njohur ky lloj zhanri në Shqipëri dhe sa preferohet, i cili duhet të themi që jo vetëm që lexohet ndoshta pak, por edhe ka shumë pak libra në Shqip. E drejt. Në këtë rast un kam sjell Philip Dick me Valis. Philip K. Dick është një autor amerikan i cili ka botuar më shumë se 50 libra dhe shumë vëllime me tregime apo tregime të botuara në gazetat ndryshme. Ka jetuar deri në vitet 80, ku pastaj si shkak i përdorimit ose i mbi përdorimit të substancave narkotike apo edhe formave psikodelike, ai humbi jetën nga një traumë në kokë. Dhe duhet të them që shumë libra të tij janë përkthyer dhe janë bërë filma,
sepse janë kontekste shumë të rehecse për kohën, ama në Shqipëri fatkeqësisht pra është thjellë ky libër dhe shumë pak libra tjerë. Filip Dik i përket gjithashtu edhe brezit të, ose më saktësisht në treshen e autorëve të science fiction më të famshëm, janë Isaac Asimov dhe Arthur Clarke. Arthur Clarke ka një libër në Shqip të butuar në fillim të viteve 90 me titullin Ishuj në qiell, por libra tjerë të kësaj kategorie janë të pakët ose shumë të pakët pra. Është ky mund të jetë ndonjë libër i Ray Bradbury, i cili është sjell pastaj në formë tregimeve apo edhe ndonjë libër tjetër sporadik faqe dhe nuk gjendet ndoshta. Por Philip K. Dick me valis, jo vetëm që është një libër i cili futet në botën shkencore, në trillimin shkencor e tjerë tjerë, por ka edhe një lëvrim të jashtëzakonshëm mbi natyrën njerëzore. Temat e tij më të preferuara janë forma të ndryshme të realitetit, probleme psikologjike që kanë njerëzit, sidomos ato të humbjes kujtesës apo problemet që lidhen me krijimin e personaliteteve shumë fishta. Pjesë e librave të tij janë gjithashtu edhe çështjet që lidhen me drograt, me substancat, sepse ai e fut vetveten në realitete që nuk janë kaq normale për njerëzit e tjerë, dhe aty pastaj ai fantazon dhe futat elementin e tij si autori. Dhe këtu është edhe e bukra kur diçka që është krejt e zakonshme të krijohet pastaj në diçka të veçantë, në diçka të jashtëzakonshme nga fuqia e autorit, nga fuqia e tij e fjalës. Cila është përmbajtja? Jo, fillimisht përkthyesi. Përkthyesi, a do sa të bëj. Libri është sjellë në Shqip në fakt nga shpia butuese pika pas sipërfaqe dhe përkthyesi është Atahol Kaso. Atahol Kaso me sa dyun është një nga pronarët e shtëpisë botuese, pra është një shtëpi botuese e cila funksionon me libra shumë të pak, por shumë të zgjedhur dhe shumë specifik për kategori të ndryshme. Edhe nga emri është një shtëpi botuese me emër shumë intrigues. Shumë intrigues. Dhe libra që ka sjell, siç është edhe ky libër, në shumicën e rasteve janë libra shumë specifik. Pra nuk godasin masën, por godasin vetëm grupet e caktuara. Kjo është ideja. Dhe nëse nisemi nga titulli, sepse edhe titulli është shumë original dhe shumë i gjetur dhe tërheqës, VALIS është një përmbledhje, është një akronim për fjallën Vast Active Living Intelligence System, ose e përkthyer në Shqip, sistem inteligent gjigant i gjallë dhe veprues. Sa rëndësi ka, për para se të kalojmë tek libri, që ti qëndrohet besnik titullit? Se në me përkthime të ndryshme kemi parë që shndrohet komplet. Absolutisht. Kjo do shtë në do në një puntat të tjetër, por mund përmend vetëm një shembul nga Kazuo Ishiguro që e diskutuam herën tjetër. Libri ti më i mirë dhe që e shvlerësuar si qoftë me librin me qëmimin Booker Prize, por qoftë dhe pastaj me qëmimin Nobel, është libri që në anglisht The Remains of a Day. Ndërsa në Shqip është përkthyer Dita e mbetur. Ndoshta kjo vjen nga fakti që është shumë e vështirë të gjesh një akronim shumë të shkurtër ose të gjesh një përkthim shumë të shkurtër për përkthimin nga anglisht origjinali, sepse Dita e mbetur me Remains of the Day janë shumë larg njëra tjetrës. Po. Janë shumë shumë larg njëra tjetrës. Nga ana tjetër, edhe në koncepte. Por The Remains of the Day, që se mund ta themi fjalë për fjalë, është ajo çfarë mbetet nga dita. Po. Pra, sepse edhe personazhi kryesor i librit e mbyll ditën e tij në buzë mbrëmje dhe pastaj i thotë që tashim ka mbetur kjo pjesë e natës dhe ose e 24 orëshit të ditës sime që unë të meditoj për çfarë më ndodhi. Dhe kjo është aty thelbi, pra sepse këtë meditime të këtij personazhi ai na i lën në fakt, nuk e lën autorit, nuk e lën personazhit tik, ose na i lën ne si lexues që të hulumtojmë. Dhe The Remains of the Day bëhet fjalë fikse për këtë, pra çfarë ne marrim me vete kur shkojmë? Çfarë na mbetet ne? Çfarë na mbetet ne? Dhe ta thuash dita e mbetur është e zbeshur. Është shumë e thatë. Është vërtet, e zbeshur. Merita pastaj tjetër është që përkthimi është jashtëzakonshëm. Pjesa tjetër është brillante. Një libër të bukur për të lexuar. Por që të rikthehemi tek Dick Martin. Tek Valis, Valis. Tek Valis, kemi rastin e një personazhi ku autori e ka quajtur Kaladon Boli. Pra, është emri i personazhit, por në vazhdimësi të këtij libri ne kuptojmë që ky emër është thjesht një emër nga latinishtja që i përkthyer në anglisht do të thotë Philip Dick.
Pra, është emri i personazhit. I vet autorit. Dhe vet autori në këtë libër është personazh. Pra personazhi i këtij libri është thjesht autori, por jo ai vet, por një personalitet i autorit. Pra një personalitet i tij, një personalitet shumë fisht i tij, i cili ka problemet e veta, ka shqetësimet e tij. Dhe edhe Kalodon Boli në këtë rast është një autor librash science fiction. Pra merr droga psikodelike, ka probleme me bashortën e tij, siç ka pasur në vërtet autori etj etj. Dhe pra ka shprehur një pjesë të jetës së vet. Po, ka shprehur pak a shumë gjithë një problematik personale që por që është edhe në fakt një problematik e viteve 70-80 në Amerikë. Kur pas revolucionit seksual që u bë atje, plasi pastaj edhe një revolucion i substancave ku njerëzit konsumonin njerëz zakonisht shumë substanca psikodelike. Dhe kemi rastin e Kalodon Boli, i cili pas një nga shoqjet e tij të ngushta kryen një vetvrasje, ai percepiton pak për sa i përket shëndetit tij mendor. Pra, kjo vetvrasje e shoqes së tij të ngushtë bën që ai të ketë disa probleme psiqike të ndryshme. Dhe çka, shëndeti mendor është një çështje shumë e rëndësishme. Vetëm pak ditë më përpara ishte dita botërore e shëndetit mendor për të ndërgjësuar, për problematika që secili nga ne ka për shëndetin mendor, edhe nuk është turp të flasësh për problematikat e shëndetit mendor, e mbi të gjitha nuk është turp të kurohesh për problematikat e shëndetit mendor. Absolutisht, për shëndetin mendor besoj është një gjë shumë ëndërshëndesh. Ashtu siç ne kujdesemi për një dhimbje e dhëmbi, një dhimbje koke, ashtu duhet kujdesemi edhe për problemet e shëndetit mendor. Të dyja shumë paralelisht dhe janë të pazëvancueshme dhe të parikuperueshme nëse grafohen. Po, nga mentaliteti ynë si shqiptar duket sikur e kemi problema, po, e kemi problematik të ti flasim, ti pranojmë vetes fillimisht, pastaj edhe ti flasim e të kërkojmë edhe ndihmën e specifikuar. Pra se libër shkon tamam me ditët edhe me kohën ku jemi. Po, përmend edhe këtë, edhe këtë rast, pra dhe në të njëjtën kohë kur ky autor tregon fakte, pra përdorimin e drograve, probleme psiqike, pra probleme të ndryshme që kanë amerikanë dhe asaj periudhe, në fakt ai tregon edhe një problem të gjithë shoqërisë ku ai jetonte dhe pra jo vetëm të shkruante personal. Po, jo vetëm të jetën personal. Dhe autori në fakt ka edhe këtë specifik tjetër që duke qenë se gjatë gjithë jetës së tij vetëm ka shkruar libra, pra kjo ka qenë zanati i tij dhe me cilën ai ka jetuar, ai e ka rrëfyer më së miri problematikat e amerikanëve, problematikat e njerëzve të asaj periudhe. Dhe për të rikthyer te libri, Kalodon Boli, mbas saj vetvrasje dhe mbas saj percepitimit të shëndetit mendor, ai duke konsumuar edhe këto droga psikodelike, goditet nga një rreze, roz, që ai e percepton herë si Zoti, herë si diçka më e madhe, herë si diçka e jashtëzakonshme, dhe ai kalon në dy gjendje. Gjendja e parë është gjendja ku atij vijnë vetvetishëm informacione të ndryshme për sa i përket ngjarjeve që mund të ndodhin në të ardhmen. Për shembull, ai kupton një lloj situate profetike. Profetike, pra një lloj situate profetike. Dhe ai kupton që aty është i ka ardhur kjo informacion për të ndihmuar njerëzit. Dhe në fakt kur goditet nga kjo rreze e rrocë, ai kupton që të birit të tij është duke u zhvilluar një cist që mund të shkaktojë në të ardhmen një kancer. Dhe në fakt i biri ishte vetëm 5 vjeç, do nuk kishte asnjë problem me shëndetin dhe kur e viziton del kjo. E vërtetë. Pra, realizohet disi fakti, e vërtet, ajo profecia ti. Dhe në njëtën kohë, a i futet një gjendje, ku shikon në vitet, në shekullin e 10, vetë vetën e ti si një prif në Romën e lashtë, i cili mundohet t'i shpëtoj, ose të sjellë diçka të re përsa i përket problematikave të ndryshme që mund këtë pasur papati i kohës. Pra, kalon në këto dy gjendje cilat... Kalon në shumë filozofi këtu. Po, është në thelb, ndonë që është një roman i cili futet në science fiction, pra në trilimin shkencor, por është jeshtë zakonisht filozofik përsa i përket qështive të identitetit, realitetet e ndryshme cilat ne jetojmë, qështje që lidhen sidomos me kohën, pra me elementin me e kohës, me nocionin e kohës, dhe pastaj përdalur edhe tek problematika që shoqërojnë, siç thamë edhe një herë, pra përdorimi i substancave të tjera. Shoqërinë ku ai jeton. Dhe në këtë rast ai duke u rrëfyer me miqtë e tij të ngushtë, këto ngjarje që aty po i ndodhin, ai fillon dhe krijon një grup dhe kupton që edhe njerëz të tjerë po kishin këto përjetime.
Pra nuk është i vetëm. Nuk është i vetëm. Dhe pak nga pak ai kupton që në një kinema në Amerikë po jepej një film me titullin Valis. Dhe i thon, shko shikoje sepse mund të ketë diçka që mund të interesojë. Dhe aty kupton që këto përvoja që ai ka jetuar janë kthyer në një film. Kjo është një tronditje jashtëzakonshme, sepse ai shikon që tashmë këtë tronditje jo vetëm që e kanë njerëz tjerë, por edhe e kanë mediatizuar, e kanë generalizuar dhe është bërë kaq shumë. Dhe ai pra nga këtu pastaj edhe deri në fund librit kthehet në një libër pothuajse detektivësh, ku ai kërkon të gjejë kush është regjizori, kush është shkruesi i tekstit, kush e ka realizuar filmin dhe pasi i gjen del deri në një grup pothuajse kult fetar, cilët kërkojnë të ndërmjetësojnë tek Zoti nëpërmjet një personi që mendohet që ka komunikim të drejtë dhe komunikim të drejtë jo vetëm me Zotin, por edhe me këtë valjesin, me këtë gjendjen jashtëzakonshme dhe vitale e vepruese. Dhe në fakt kuptojnë që ajo është një vajzë dyvjeçare. Dyvjeçare. Pra, në të njëjtën kohë, libri ka një rrjedh rrëfimtare, ka një rrjedh filozofike, ka një rrjedh profetike deri në çmendje, po e themi, por gjithçka është e bazuar në një realitet i cili është shumë absurd. Dhe fakti, për shembull, në momenti i parë kur e kuptova që pra kanë vendosur një vajzë dyvjeçare, do të thotë që këto e kanë bërë shumë absurde ose e kanë kanë stisur kaq shumë realitetin, sa që Philip Dick ka dashur tregoj se kjo shoqëri në fakt ka probleme të jashtëzakonshme me veten. Përveç, ose ky ishte një mesazh i madh që u mora, që për te gjithave, do të thënë, ne shkojmë stisim kaq shumë realitete, kaq shumë probleme, kaq shumë gjendje ose kaq shumë i fusim me veten tonë, saqë mendojmë që një vajzë dyvjeçare mund të jetë shpëtimi ynë. Dhe mund të jenë përgjigjet tona. Mbase, në një këndë vështrim, shumë naiv, mundet të gjejmë shumë përgjigje, por problemet e jetës sonë të përditshme, problemet e të rriturve, tek naiviteti i fëmijëve. Absolutisht. Tek sinqeriteti. Ndoshta edhe ky ka qenë një mesazh tash që po përmendin, ndoshta edhe ky fakt që fëmijët janë vërtet janë real, na tregojnë gjërat ashtu siç janë, fakt. Ndoshta edhe kjo është një formë. Ti thua që ne me të vërtetë ne instisim shumë problemet e jetës në të cilat ne kalojmë. Mbase duke mos qenë problemi aq i madh, ne kemi tendencën ta hiperbolizojmë, ta mbajmë shumë mbi shpatulla, ta vuajmë më shumë se sa duhet. E në këtë prizë, mbase ndonjëherë thjesht duhet i kalojmë gjërat ashtu siç edhe fëmijët i kalojnë, me pak mos kokçarje. Absolutisht po. Dhe për të mos thënë më tepër mbi librin, por ndoshta për ta ngacmuar pak rreth librit, Kalodomboli në ato realitetet ku jeton pra me këtë miqët e tij, me këtë kultin fetar, me gjithë këto përvojat që ai po kalon edhe në aspektin personal, vetëdijsohet se tashmë nuk mund të jetë më Kalodomboli, por duhet të thehet ai që është. Dhe në një farë forme personaliteti i tij unifikohen. Dhe del në pah në fund librit, jo në fund librit, pra, del në pah nga mesi i librit, pra, fakti që autori tashmë është vetë ai dhe për të shkruar për ngjarje të tilla nuk mund të jetë vetvetja. Por duhet të jetë dikush tjetër, pra. Duhet të jetë dikush tjetër që i rrëfen historitë e tij sepse ti thot për vete e ka shumë dhimbshëm ose shumë problem. Pra këto janë pastaj edhe ato lojrat që autori na servir dhe sidomos deri nga gjysma e librit, ti do të thënë jeni një gjendje ku autori vetëm ka bombarduar nga këndvështrime të ndryshme, po them edhe herë, me filozofi, me stisje, me trillime, me realitete të ndryshme, probleme psikologjike, me çështjet e substancave, dhe në fakt ti ngelesh të thosh se prit tash të kuptosh se çfarë po ndodh ose si po mbaron këtu se tu plasi luftë as të thosh apo. Se di për ju miq, po sa po të përfundoj kjo fundat, tek libraria më e afërt, sepse është vërtet një libër shumë interesant, është vërtet një libër shumë intrigues, mbase për ata që pëlqejnë pak fiction, është edhe më shumë, por mendoj është vërtet një libër shumë interesant për të gjithë, për të pasur, për të lexuar, ose në bibliotekë, ose në librari, shpejt. Sa do të falenderoj jashtëzakonisht shumë për detajet, për informacionin, edhe për mënyrën kaq të bukur që ti e përcjell secilin libër. Faleminderit shumë kënaqësi. Unë do vazhdoj edhe një herë të sjell edhe libra të tjerë specifik, sepse mendoj që për te letërsisë klasike, për te letërsisë që është shumë e mirë dhe shumë e bombarduar dhe ose shumë e merituar për të lexuar, kemi edhe një lloj letërsie tjetër e cila ka nevojë të identifikohet më saktë. Dhe pastaj ta kuptojmë se ekziston edhe ky variant, ekziston edhe ky variant. Dhe unë për shembull kur i kam lexuar për herë të parë
jam intriguar shumë, sepse e shof që e gjej veten dhe këto lojra është me realitetet janë pjesë edhe e problemeve, realitetetve, çështjeve që na shqetësojnë edhe në përditshmërinë. Dhe e mira është jemi të pajisur me llojshmëri. Absolutisht. Sa më shumë diversitet, aq më mirë na bën. Shumë po. Faleminderit shumë. Faleminderit, faleminderit edhe ju mirë që e keni përcjellë një intervistë të tillë. Urojmë takimin e merituar, privilegjin e kohës suaj.